Sporti i bukur i basketbollit po vazhdon të tërheqë vëmendje në qytetin e Durrësit edhe tek të rinjtë dhe të reja që aktivizohen në këtë sport. Teuta Basket e vajzave nën 16 vjeçe është skuadra që ka shënuar fitoren e saj të rallës pas rikthimit të ndeshjeve të këtij kampionati. Në Flak është zhvilluar dje ndeshja e rallës ku vajzat e Teuta Basket U16 janë rikthyer me fitore në këtë kampionat. Ato kanë fituar dje ndaj ekipit të Goga Basket në një ndeshje që ka sjell emocione. Vajzat e ekipit, por dhe trajneri i tyre e shohin pozitiv rikthimin e kampionatit për moshat e vogla, dhe pse jo, që të dalin dhe kampion. Trajneri i ekipit, Ondis Prifti, u shpresje dje ka qenë ndeshja e parë pas ngjarjeve të tërmetit, të cilën vajzat, dhe pse nuk ishin arritur që të bënin shumë stërvitje për shkak të ngjarjeve të ndodhura në qytet, arritën që të fitonin. Dje ishte ndeshja rrahës e kampionatit vajzave në 16 vjeç që ne kishim në Flak me ekipin e Goga Basket. Ishte një ndeshje e vështirë, ne vinim pas një periudhe pas tërmetit do thoja, që si gjithë qytetarët e Durrësit, dhe ne kemi pasur shumë pasoja dhe probleme, si mos bërja e stërvitjes një kohë të gjatë. Megjithatë, ne po përpiqemi ditë pas dite, duke u stërvitur, ta kalojmë edhe këtë periudhën pas tërmetit. Për sa i përket përballjes me Goga Basket, ai u shpreh se vajzat ditën që të tregonin shpirtin e garës, dhe pse jo, me rikthimin tek stërvitja, ato synojnë dhe titullin kampion. Për sa i përket ndeshjes djeshme, ishte një ndeshje deri diku me rivalitet. Vajzat treguan edhe një herë shpirtin e garës dhe forcën që ekipi jon ka. Ditë pas dite, ne mendojmë që të arrim dhe gjatë në këtë kampionat dhe rezultatet dhe ato që ne presim nga ky kampionat. Ndërsa, vetë vajzat shprehen se pranë Teuta Basket ndihen si një familje e madhe dhe ja dedikojnë punës të tyre këtë fitore dhe bashkëpunimit. Një rezultat shumë të mirë dje me ekipin e Goga Basket. Jemi bërë si një familje e dytë gjithë ekipi me punën që kemi bërë. Dhe rezultati erdhi më në fund, me bashkëpunim, arritëm që të fitonim të fusha e Gogës. Vështirësia është e madhe se duhet të kesh vullnet, sakrifikuam, duhet të kesh shpirtin e garës, grintën, se një sporti i basketbollit nuk është shumë i lehtë, por së bashku ne ja dolim dje, të merrnim këtë fitore. Fal punës dhe për kushtimit, vajzat shprehen se kanë ambicie të fitojnë dhe kampionatin për U16. Objektivi kryesor këtë vit është të kapim play-offin, siç e bëm në vitin e kaluar. Është viti i dytë-tretë që po ecim mjaft mirë në kampionat U16 dhe kemi arritur mjaft rezultate të mira dhe shpresojmë të ecim me këtë ritëm siç e kemi nisur tani. Si sportistë që jemi, duhet të japim sa më të mirën, kudo, edhe në fushë edhe jashtë saj. Atëherë normalisht është shumë e rëndësishme për ne çdo fitore që kryejmë në kampionatin. Nuk ishte shumë e thjeshtë, por normalisht as nuk ishte shumë e vështirë, por pasi pushimit të gjatë edhe pasi atë tërmetit normalisht u munduam, por me një bashkëpunimin e ekipit tonë e arrim çdo gjë. Qyteti Durrësit ka një traditë të hershme të sportit të basketbollit, gjë të cilën duket se do të vazhdojë ta trashëgojë pasi këtë e tregojnë dhe rezultatet e rinjve në këtë sport.